Tu ka më ardhur të shefi ka njësë, eh? Jo, unë nuk jam shefi. Si shefi? Ne emiz bashku, <laughs> po ne funoemiz bashku. <laughs> e thash për hajkore. Sa është vështir? uh, të vështirë të aposhtë këte punë? Ne punojmë motiko në këtë punë, mm -hmm. edhe nuk është problem. Jemi, jemi adaptuar, mm -hmm. uh, ne punojmë në bitë 30 vite. Bashkë? Me Ganiu. Pashku. Okej. Okay. Ti je nga? Unë jam nga Kaçaniku. Kaçaniku, me Drenicë. Ta them, e, ta tregoj edhe fshatin. Unë jam nga Stagova e Kaçanikut. Stagova Kaçanikut. Kombinim më interesant, Kaçanik edhe Drenicë bashk. Edhe me çuçë 30 vite, 24 orë me njëri tjetrin. <laughs> në punë bashk, në shtëpi bashk, ditën bashk, natën bashk. Sa është e vështirë bashk me bashkëpunuar me bashkëshortin? apo bashorti me bashorten? Oshtë më varët se si e menagjon. Mm -hmm. Ne kemi arritur të amenagjojmë, në gjithë Punën në firmë, e ndajmë nga jeta private. Edhe kështu është kënë gjithë të gjithë në regu. Pra, e ndani punën, në firmë i një kolegë? Pa. Në shpi e një bashorti? Atë ndihmon të punë të shpiz gani ju, si që të punë ndimon të firma, apo jo? Po, edhe në punë të shpis është shumë mirë. Që mundet me bo nga një si arkitekt të shpia në punë të shpis? Në punë të shpis, nga një jo, përgatit ushqimin shumë mirë. Oh, ja ke mësu të ja, pa ja ke mësu vetë? Ah. <laughs> po, ndoshta ka shqyqua dhe prej me edhe i pëlqen me okay. përgatit ushqimin për familje. Mm -hmm. Bile mbrom ka përgatit një ushqim shumë të mirë. Ok, bravo. Bukur shumë, po është fatë të mirësi dhe është kër me pas një bashkëpunim të shëndosh në qift, edhe në punë edhe në shpi. Ashtu. Realisht nuk eksiston shumë shpesh kjo, por e lumë të ata që e mbajnë dhe e kam. Ne kemi pas fatin, fatin që unë mm -hmm. e më zbashku. Mhm. Mm e veç të gjo e bëjmë së bashku, si në firmë, si në jetën private. Bukur. Tani, të ke vizion arkitektur GmbH, ju bëni interjerin e të gjitha objekteve që arkitekti i ekzekuton nga projektit deri në përfundimin e ndërtimit. Sa është të vështirë dhe sa je e përkushtuar në këtë punë? Unë e kry këtë punë moti ko, edhe tash për moshtë është të gjoj e letë. Njërë që ndërtojnë të ne, punojnë me neve, ja bojnë projektin ne, unë uh e -huh. bëj uh edhe -huh. punën uh përfundimtare, -huh. interierin, Uh, i uzoj, ju tregoj, i kshiloj për uh, uh, në qofë se kam nevoj për ndimën time, e sho që kam nevoj, atër ju ndimoj. Ka klienta që dojnë, i kanë uh, dëshirat e vejta, i zgjedin vetë gjithë të gjo, e bojnë gjithë të gjo, po disa kanë nevoj për neve. Edhe ata i kanë pa projektet e tona, uh, ju kanë pëlqy, edhe vinte ne në pyesin se kush ju kanë dimu për interjerë, unë ju tregoj që... I bo një vetë gjitha. Po, i bo. Boni... Jeni paket, pra, si, si firmë. Edhe në i besojnë këtë punë. Bravo, burë. Ju, ju në për gjitho gjë që kanë nevoj. Bravo, të lumë. Ga unë e të gjova një dy herë që e kemi mbra, pa dy të herë të ka falendëruar bashortën e falenderoj uh, për krahin të uaj e falenderoj disa herë. Ti ke diçka për ganiun për të shtuar apo jo? Po, unë e falemderoj nga njënë më shumë. Më shumë të të Po të mos ishte kjo, unë nuk isha këtu. Oh, bravo. Nësë bashku kemi arritur ta, ta kemi që ka është majë rënsish, më e rëndësishme, një familje shumë shumë të shëndosh. Bravo. I kemi tre mi, dy fajzat dhe një djallë, që kanë kryër këtu drejtimet që kanë, dëshiruar. Qëpar mm -hmm. kanë kryrë të mjetë? Vajza dhe djali kanë studuar ekonomin, mm -hmm. dërsa vajza tjetër ka studuar marketingu. Bukur. Qëka më gëzën mua, mëse shumë ti është që fëmijet i kemi edukuar e, në fryman në frimën tonë, ashtu si kemi të ne. në fëmijet i kemi te për të mirë, jemi shumë të kënaqë. Janë të integruar në firën fëmijet? Po, edhe fëmijët janë të integruar në firmën tonë, punojmë gjithë së bashku. Bravo, dobu shumë. Rife, unë ju përgëzoj shumë për këtë punë që bani. Dhe, dhe Realisht ju falendërin nga zemra për uh, mikëpëritin të uaj sot, duke kërkuar edhe në disë për pengesën që u kemi zhvilluar sot. shumë bukur dhe shumë i lumëtur që isha sot pjesë e kësaj zyre të arkitekturës të Ganit dhe Elif Ajdarit. Kemi ardhën në fund të këti emisioni, në fund të kësaj reportaje, kisha shumë kënësi të prezentoj këtë sukses të kësaj familje të miliona shqiptarë ku që janë në Zvicër dhe edhe në krejtë botën, edhe në Kosovën vendet tona ku që i kemi. Shumë falinderit edhe për kohën tuaj. Elif mund të japësh një mesaj urimi për milionat sushaurë që kemi. Altin, falinderit shumë që keni ardhë. Mersi. Ju jo përgëzoj për emisionin që e bëni. Ju ndimoni shumë shqiptarve me promo promovimin e bizneseve të tyre. Përgëzoj për shumë. Uh, Më më vjenë miru kur ka shqiptar uh, që kemi për të promovuar si puna juaj. Ka shumë shqiptar në Zvicër që janë të sukseshëm. Do të keni punë edhe më shumë. Punë edhe më shumë. shumë vërëndirit e rife. Shumë respekt dashur. Shumë falenderit. E marim dhe i mesaj prej uh, Zotit Gani Ajdari, arkitektit i cili ka bërë shumë punë të mira bashkë me Elife në Zvitër. Një urim për miliona shikus që kemi uh, i dashur Gani. Unë dhe të, dhe të spari, uh, unë që do të falenderoj spari u në dheqën e misionit Fol Fol Shqip. Emisioni uh, Fol Fol Shqip ka në dhe me madhe. Nuk ka dhe me thanjët vetëm reklama se që ime mësuar të mësojnë, bo ka një dhjom me thonë një jashtë zakonisht e madhe. Pse? Sepse fmi të tonë, me të sëpresin që të ndëgjojnë të emisionin Fol Fol Shqip. Shka do të thotë se për qështjen Fol Fol Shqip ka një e, dimenzion shumë, shumë, shumë gjanë për movimi jetës kulturore shqiptare dhe mbitë gjitha, drenica dhe puka dhe t'jem një. <laughs> e fort ishte kjo. Absolutisht, do interesante, e ganiu fol fol ship e thot, nuk thot fol ship një herë, po fol fol ship se e ka dëgjuar shpesh atë që e themi në fillimin e emisionit, show fol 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 ship. Fol fol ship. E, e dashur, shumë falënderit. Unë gëzohem shumë për sukseset tuaja familjare. E uroj të keni shëndet, të keni vullnet edhe të punoni në mbi gjitha familjen ta keni shëndoshë mirë edhe punët janë patjetër të suksesshme pastaj. Falënderimi është i përbashkët. I falenderit shumë që keni gjetë kohën për familjen tonë dhe promovimin e projekteve të reja të cilat në vitin 2024 dhe vitin 2025 do të jeni përfasi. Shumë falenderit, shumë falenderit. Falenderit të frimë. Shumë falenderit, shumë falenderit i tashur.